Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Sot do të përgatisim kroketa me spinaq dhe djathë të bardhë. Për këtë recetë na duhet spinaqi, të cilën e kemi dhënë një val, pra e kemi kavërdisur pak me vaj ulliri, kemi djathin e bardhë, kemi dhe majdanosin, piperin dhe rigonin. Gjithashtu, kjo recetë bëhet me miell misri, pra nuk bëhet me miell gruri, por me miell misri. Na duhet dhe pak qumësh për të mbledhur masën dhe vaj ulliri që do t'i shtojmë pak nga pak. Le të fillojmë nga puna. Fillojmë me spinaqin. Këtu të spinaqit do të shtojmë edhe përbërësit e tjerë. Majdanosin e grirë, edhe djathin të cilin do t'a shkërmojshim me dorë. Do t'a bëjmë thërrime, pra jo shumë të mdhaja që edhe të ndjehet, po dhe jo shumë të vogla. Përzijmë pra majdanosin me spinaqin dhe me djathin dhe pastaj do të shtojmë nga pak pra rigon dhe piper të zi. Nuk do t'i shtojmë krip, duke qenë se kemi djathin e bardhë dhe kemi hedhur dhe pak krip kur kemi bërë spinaqin e kemi skuqur. Shtojmë edhe vajin e ullirit dhe i përzijmë të gjithë së bashku në këtë mënyrë. Hedhim miellin e misrit. Tani do të shtojmë edhe qumësht. Shtojmë edhe pak sot buke, një majluk kafe sot buke. Vazhdojmë i përzijmë të gjitha së bashku. Vazhdojmë hedhim dhe pak miell misri në mënyrë që të na bëhet një përbërje jo shumë e fortë, por dhe as shumë e butë. Pra na duhen afërsisht 2 tasa me miell misri. Një gotë qumësht, pak vaj ulliri, 100 deri në 200 gram djathë bardhë, një tuf spinaq dhe një tuf majdanos. Të gjitha këto do t'i përzijmë së bashku, mos harrojmë edhe sodën e bukës, te cila i jep atë përmba. Në këtë mënyrë brumin e kemi gati. Në një tepsi me letër kuzhine, ne do vendosim brumin që kemi përgatitur duke përdorur duar në formë qoftesh ose stërgjatse, petashuqës, si ti dëshironi, në formë topash, si të keni më shumë dëshirë. Në këtë mënyrë pra i radhisim të gjitha në tepsi. Ja pra tek përfunduam kroketat me spinaq, miell misri dhe djathë të bardhë. I pjekim kështu siç janë në furrë të parangrohur për gati 45 minuta derisa të marrin një ngjyrë të kafshë në sipërfaqe. Ju ftojmë gjithmonë të na ndiqni në faqen tonë në Facebook, Gatuaj Shëndetshëm. Këto janë dhe kroketat tona për sot. Ju ftojmë gjithmonë të na ndiqni në faqen tonë të gatimeve, Gatuaj Shëndetshëm. Dhe gjithmonë mos harroni të na bëni subscribe në YouTube në kanalin tonë Jeto Shëndetshëm. Kroketat mund t'i shoqëroni me salcë kosi, me majonezë ose me salca të ndryshme sipas dëshirës. Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe.